Mirë se u gjej vlezër dhe motra fjerak edhe fjerak. Mirë se u gjej të rinje të reja, rini e mrekullueshme e Fierit. Mirë se u gjej në këtë bashkim zemrash që u shton nga Fieri anë mban Shqipërisë për fitoren e pandalshme të së dielës, fitoren më të thellë, fitoren më të madhe, fitoren e Fierit dhe gjithë shqiptarëve. Vlezër dhe motra, shiu dhe bereqeti ti nuk e fshejnë dot diellin pas reve në syt tuaj, nga zemrat tuaja, nga fytyrat tuaja, shtrin energjia, forca, fuqia e bashkimit më masiv që ka njohur ndonjëherë Fieri, e bashkimit më të madh që ka njohur ndonjëherë Shqipëria, sepse 25 prilli e djela e pas 3 ditëve nuk do t'jetë e djela asnjë partije e asnjë politikani, por do t'jetë e djela e çdo shqiptari, e gjithë shqiptarëve, e çdo fjeraku, e gjithë fjerakëve, e djela e ndryshimit duke votuar numrin. Cili numër? Cili numër? Fieri do të votoj numri 9. Fieri vuajtur, i përdosur, kjo qendër e jashtëzakonshme urbane në mes të asaj që duhet ishte kopshti më i gjelbruar i pasurisë shqiptare, të mëzheqes. Që sa herë kam ardhur këto 8 vite në qytetin tuaj, në shtëpit tuaja, në fshatrat tuaj, në sipërmarrjet tuaja, në fermat tuaja, e dit pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj, 8 vite me radhë, e kam parë dhe e kam djerë dhimbjen dhe vuajtjen e dështimit. Fitore e pëndalshme, sepse 8 vite dështime ju kanë ardhur në maj të hundës, ju kanë tropitur zemrat e plagosura nga largimi rinis. Tek vija këtu, shija në fytyrat e çdo të riu e të reje, në fytyrat e prindërve tuaj, o rini e mrekullueshme e Fierit, gëzimin dhe besimin tek fitoria që po vjen. Po pash edhe lot, nuk e di, a janë lot gëzimi? Gëzimi, a janë lot gëzimi o vajzëre? Apo janë lotët e vuajtjeve që kujton për 8 vitet e kaluara? Në qoftë se është kjo e dyta, fshi lotët se të dielën po vjen ndryshimi. Ky qytet nuk është i ati që për 8 vite nuk bëri asgjë, i ati që rënoi pensionistët, shkatroi arsimin, largoi fjerakët, largoi të rinj dhe të rinjat tona, të fejuarit i ndau familjet mes. Qyteti me emigracionin më të madh në Shqipëri nuk i takon
Edi Ramës, oligarkve dhe bandave ti. Ky është fieri I fjerakve. Është fieri juaj. Dhe të djelen do të merrni atë që ju takon me votën tuaj për numrin. Për numrin. Për numrin. 9 për ndryshim. 9 për të sjellë përsëri ekonominë e zhvilluar, arsimin për një nga qytetet dhe qytetarët më arsimdashës Shqipërisë, për të ngretur në pjedestal vlerat e vërteta. Të familjes, të mirësisë, të pozitivitetit, të punës që karakterizojnë komunitetet e mrekullueshme të Fierit, të gjithë bashk në një bashkëjetesë perfekte dhe harmonike, duke nderuar djersën e ballit, punën tuaj do të rikthejmë gëzimin e zemrat e prindërve tanë, buzëqeshjen në fytyrat e fëmijëve tanë. Lotëve që janë derdhur si ujë gjanicës për vuajtjet e 8 viteve, për naftën që ju vetëm nuk u lirua, po u bë më e shtrenjta në botë, për të vetvrarët nga faturat e energjisë, për të vetmin pjesë të kombit shqiptar, ku fermerët nuk marrin subvencione dhe ju kalpen prodhimet, për vuajtjet e naftëtarëve, nënave, bashkëshorteve tyre, për dhimbjen e patregueshme të sipërmarrësve të vegjël e të mesëm dhe sipërmarrësve të mëdhenj të Fierit, teksa detyroheshin të largonin nga puna prindrit fjerak e të zbrasnin tavolinat dhe fëmijëve të tyre, për t'i dhënë fund një erë e mirë, njeriu që 8 vite s'bëri asgjë, e sot ka guximin të rokas përsëri në portat e Fierit. Fieria ka mbyllur portat keqes. Fieria ka hapur zemrën ndryshimit me votën për numrin. Ditën e diel për të ardhmen e fëmijëve tanë. Numrin për subvencionet për fermerët e mysheqes, për ta kthyer me të vërtetë gjelbrimin e mysheqes në pasuri për ta dhe për të gjithë fermerët dhe për agrobiznesin, për qytetet tona. Votoni numrin për të çliruar pensionistët nga ankthi I numrimit qindarkave të fundit, pasi paguajnë faturat e energjisë, pasi paguajnë ilaçet e kripura, për t'ju dhënë bashkë me pensionet e rritura dinjitetin që meritojnë, vendin e tyre në krye të sofrës e të shoqërisë. Votoni numrin për t'i dhënë mundësi rinisë fjerake, rinisë mrekullueshme të këtij qyteti, të këtij qarku, që zemrat e tyre, mendjet e tyre, ëndrat e tyre të rrajnë bashk e afër me ato të prindërve të tyre, për të mbyllur plagën e migracionit dhe për të sjellë këtu në Fier, Europën, investimet europiane, vende pune të reja, paga më të mira, siguri për jetën, siguri për të ardhmen, për të hapur rrugën europiane të Shqipërisë. Ditën e diel, votoni numrin. Votojmë numrin. Cili numër? Po, dhe kështu do të ndodhë. Shqipëria është në këmbë, nga Saranda në Tropoj, nga Konispolin Vermosh, nga Fieri në Korç, nga zemra e Shqipërisë, në skajet më të larta, buqet, thirrja për ndryshim, për fitore. Në vend
moment që të ndalë marifetet e fundit, dhe shitblerën e votës, a i që për 8 vite zbërja zgjë, mundohet tani të fajsoj këdo, por nuk ka për t'ja dalë, edhe a i vetë e di, se me 25 prill është i humbur, a i dhe një grusht njerëzish janë të humbur, sepse me 25 prill shqiptarët janë bashkuar të gjithë pa dallime rreth të vetmes mundësi për të ardhmen e tyre, për mirëqenien e tyre, për ekonominë e tyre, për dinjitetin e tyre. Shqiptarët e kanë ngritur kokën, janë të drejtë, të fortë, krenar, të vendosur, të dielën, të gjithë bashkë, votojmë numrin Bashkë për Ndryshim. Bashkë për Shqipërinë Europiane, bashkë për firin e zhvilluar, bashkë për t'i fshirë një herë e mirë lotën e trishtimit nga sytë e nënave dhe motrave fjerake, bashkë për të mundësuar që pasurit e jashtëzakonshme, të nëndeshme, e të mbidheshme, të fjerit, të kthehen në mirëqenie për fjerin, për fjerakët, për familjet tuaja, për familjet tuaj, për Shqipërinë si gjithë Europa. Ndaj, e dini se qeveria që do të dalë nga kjo lotë, do t'jetë qeveria juaj, e çdo fjerake, e çdo fjeraku, e çdo shqiptare, e çdo shqiptari, dhe në veçanti e juaja, rini e fjerit e Shqipërisë. Numrimi mbrapsht ka nisur nga Fieri, ka nisur nga çdo qytet, nga çdo fshat, nga çdo zemër, nga çdo vatër. 3 ditë na ndajnë nga pjesëmarrja më masive popullore ndonjëherë në zgjedhjet më të rëndësishme ndonjëherë, sepse është pyetja më e rëndësishme të cilës do t'i përgjigjemi me votë. Edhe 4 vite të tilla si këto 8 që kaluam, apo ndryshim, bashkë për ndryshim, bashkë për ndryshim, votoni numrin, Fieri fiton, Shqipëria fiton, Zoti e bekoft Fierin, Zoti e bekoft Shqipërinë, fitore!